Kjo nuk është hera parë që në Shqipëri mbërrin lëndë narkotike e përzierë, apo jo? Nuk është hera parë, ne kemi një laborator të rikthehemi pas kemi në vitin 2015, në janar të vitit 2015, jo shumë larg kryeqytetit, vetëm 30 minuta nga këtu në fshatin Zibrag në Elbasan, u shkatrua një laborator i tillë. Në atë kohë u arrestuan disa persona, ndërta edhe nipi i ish diktatorit Enver Hoxha, por edhe dy shtetas kolumbian, të cilët edhe në atë rast ata ishin kimistët që bënin ndarjen e kokainës. Nuk e kujtoj fiks tani se si kishte ardhur në atë kohë, por me që mbaj mend, duket se kishte ardhur nëpërmjet lëkurës, një gjë e tillë, por që kishte nevojë për specialist për ta ndarë. Ajo që është interesante në këtë rast është që se si autoritetet tona nuk mbajnë në survejim shtetas që vinë nga Amerika Latine dhe kryesisht nga Kolumbia. Se çfarë ndodh me këta njerëz, biles jetojnë lirshëm në për Tiranë dhe thuaj se nuk bëjnë asnjë lloj aktiviteti, po thjesht jetojnë duke edhe prandaj dhe policia për mendimin tim çalon në pjesë për të verifikuar të gjithë personat që janë rezident në Shqipëri me origjinë nga Amerika Latine dhe kryesisht Kolumbia, pasi kolumbianët janë ata mjeshtrat të cilët bëjnë ndarjen e kokainës nga...